Përshëndetje, po fillojmë edicionin e lajmeve këtu në televizionin Syri. Përkundër faktit që në këto ditë ka një fluks më të madh të qytetarëve dhe pjesëmarrësve në trafik, gjendja e sigurisë rrugore në komunën e Gjakovës është më e mirë në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Gjakova duket se është në nivel të sigurisë sa i përket numrit të rasteve të kundërvajtjeve dhe veprave penale. Përkundër faktit që në këto ditë ka një fluks më të madh të qytetarëve dhe pjesëmarrësve në trafik, gjendja e sigurisë rrugore është më e mirë në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Komandanti i stacionit policor, major Milazim Lumi, ka thënë për televizionin Syri se ka rënie të aksidenteve dhe se gjatë këtyre ditëve të fundit nuk ka pasur asnjë aksident me pasoja fatale. Me përjashtim të disa aksidenteve me lëndime të lehta trupore e dëme materiale. Major Lumi ka theksuar po ashtu se ka rënë dukshëm numri i rasteve të iniciuara, me theks të veçantë i rasteve të rënda, siç janë vrasjet, tentimvrasjet, vjedhjet e rënda dhe të tjera. Përkundër faktit që Qeveria e Kosovës ditë më parë mori vendim për lehtësimin e masave për parandalimin e përhapjes së virusit Covid-19, policia vazhdon të monitorojë situatën dhe të shqiptojë gjobat për të gjithë ata që shkelin ligjin anti-Covid. Pavarësisht sfidave, kjo situatë është nën kontroll të plotë të organeve përkatëse, por megjithatë është duke u punuar në vazhdimësi që kjo gjendje të përmirësohet edhe më tej, ka thënë tutje major Lumi. Ndërsa sa i përket gjendjes së sigurisë në komunën e Gjakovës dhe zhvillimet e përgjithshme në këtë drejtim, zyrtarët policorë do të vazhdojnë me aktivitete, ku nuk do të ketë asnjë tolerancë për drejtuesit e mjeteve të cilët shkaktojnë kundërvajtje të rënda, e të cilat janë shkaku kryesor i aksidenteve fatale. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka njoftuar se 20 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19, ndërsa në spitalin e Gjakovës janë 3 pacientë pozitiv që po trajtohen me virus. Ministria e Shëndetësisë sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka informuar se në 24 orët e fundit janë dhënë 2922 doza të vaksinës kundër COVID-19. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 78.477 doza të vaksinës. Sipas institutit, nga 2066 testime, prej tyre 20 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Ndërsa gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Në raport thuhet se janë shëruar 197 qytetarë, ndërsa në total numri i rasteve aktive është 1334 persona. Edhe Spitali i Përgjithshëm Isa Greza në Gjakovë po vazhdon të trajtojë pacientët e infektuar me COVID-19. Bazuar në raportin e 24 orëve të fundit, të hospitalizuar janë gjithsej 3 pacientë, prej të cilëve 3 janë pozitiv dhe asnjë negativ. Me oksigjen aktualisht po trajtohen 3 pacientë. Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës në bashkëorganizim me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe Organizata e Shoqërisë Civile kanë shënuar sot Ditën Botërore të Mjedisit. Në shënimin e Ditës Botërore të Mjedisit, Ministri i Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, Liburn Aliu, ka deklaruar se lumenjtë, pyjet dhe parqet e Kosovës po dëmtohen dhe nuk po përdoren drejt. Andaj edhe ka paralajmëruar ndërmarrjen e hapave konkret në raport me mjedisin. Unë uroj që kjo ditë, bashkë me fëmijët tanë, e bashkë me gjithë të jetë ditë që na shërben për vetëdijesim në raport me mjedisin. Na sot kemi lumenj të paktë, kanë pak ujë. Edhe ata lumenj, uji i tyne nuk përdoret drejt. Na kemi pyje, kemi pyje të pasuna vërtet. Por ato pyje tona priten jashtëzakonisht shumë. Kemi parqe të cilat po damtohen çdo ditë. Kemi ndërtime të vazhdueshme ku toka jonë bujqësore po pakësohet për çdo ditë. Prandaj e kemi të domosdoshme që të ndërmarrim hapa të shpejtë. Këtij aktiviteti me nxënës iu bashkua dhe ministrja e Arsimit Arbërie Nagavci ku u bëri thirrje mësimdhënësve që të vazhdojnë aktivitete praktike me nxënës duke zhvilluar kështu njohuritë e tyre për ambientin. Thirrjet përgjithësi shumë më tepër duhet t'u bëhen të rriturve, sepse fëmijët jo vetëm që janë shumë të kujdesshëm e kreativ, por edhe janë të kujdesshëm ndaj jo vetëm në në shprehje të punimeve si këto këtu, po edhe në përgjithësi ndaj ruajtjes së mjedisit. Klubet e Gjelbërta të shkollave në Ditën Botërore të Mjedisit promovuan konceptin 3R, redukto, ripërdor dhe riciklo, ndarjen e mbeturinave të riciklueshme në burim, kompozitimin, artin e ripërdorimit. Gjithashtu, në këtë bashkëorganizim morën pjesë organizata si Green Art Center, ATRC, PAMKOS, Let's Center dhe Let's Do It Kosova. Ka përfunduar zyrtarisht gara për Gjakovë të pastër për shumë ditë, në kuadër të garës përmes shumë aktivitetesh pastrimi janë bërë thirrje të vazhdueshme për kujdes ndaj ambientit. Gara për Gjakovë të pastër e cila ka filluar me datë 2 prill përfundoi sot. Pjesëmarrës në këtë aksion ishin të gjitha shkollat dhe individët që përgjatë kësaj periudhe janë kujdesur për të pastruar e mirëmbajtur ambientin. Gara ka fillu me 2 prill dhe sot shënohet dita e mjedisit, ditë ndërkombëtare, e cila dhe sot më përmbyllet. Hana Bakalli theksoi se fituesit e kësaj gare do të përzgjidhen ditëve në vijim. Sot përfundon gara me 5 qershor, javën tjetër do të mblidhet komisioni dhe do të vlerëson të gjitha lagjet dhe shkollat që kanë pas aktivitete gjatë këtyre ditëve. E besoj që javën e dytë të muajit qershor do ta bëjmë një përmbyllje të kësaj gare ku do të japen shpërblimet edhe mirënjohjet për gjithë aktivistët, shkollat dhe lagjet të cilat kanë kontribu në këtë garë. Ky aktivitet u përmbyll me pastrimin e platosë së parkut qendror të qytetit. Hendikos Gjakovë dhe Drejtoria Komunale e Arsimit kanë nënshkruar një memorandum të mirëkuptimit. Të dy palët kanë për qëllim të bashkëpunojnë dhe koordinojnë veprimet e përbashkëta në implementimin e aktiviteteve të parapara me projektin Promovimi i arsimit gjithëpërfshirës për fëmijët me nevoja të veçanta. Hendikos Gjakova dhe Drejtoria Komunale e Arsimit kanë nënshkruar një memorandum të mirëkuptimit. Brilanta Ballata, drejtoreshë ekzekutive e organizatës Hendikos, tha se qëllimi i kësaj marrëveshje është promovimi i arsimit gjithëpërfshirës për fëmijët me nevoja të veçanta. Do trajnohen 100 mësimdhënës që punojnë me fëmijët me aftësi të kufizuar. Pjesa tjetër është vlerësimi i fëmijëve me aftësi të kufizuar që nuk janë të përfshirë në shkollë dhe do të hulumtojmë ata fëmijë që nuk janë përfshirë në edukim, do të vlerësohen nga ekipi vlerësues komunal. Drejtori i Arsimit Xhevalin Nikollbibaj tha se do të bashkëpunojnë dhe koordinojnë veprimet e përbashkëta. Palët do të bashkëpunojnë në implementimin e aktiviteteve të përbashkëta, promovimi i arsimit gjithëpërfshirës për fëmijët me nevoja të veçanta. Projekt ky i mbështetur nga Ambasada e Zvicrës, që për qëllim ka ofrimin e shërbimeve për fëmijë me aftësi të kufizuara, nëpërmjet ngritjes së kapaciteteve të stafit arsimor mbi hartimin dhe realizimin e planit individual të arsimit, duke ju mundësuar edukim joformal përfshirje në shkolla dhe komunitet. Një çështje preokupuese mbetet mungesa e stafit mbështetës dhe asistentëve gjatë procesit mësimor. Ligji është gjithëpërfshirës, po mungojnë mësimdhënësit mbështetës, mungojnë asistentët, edhe pse me ligj është që duhen t'i kenë, secili fëmijë me aftësi të kufizuar duhet të mbështeten. Po ashtu edhe infrastruktura duhet të modifikohet për një fëmijë me aftësi të kufizuar që është i palëvizshëm fare, po edhe këto nuk janë. Ministria e Arsimit ka angazhuar 100 asistentë në nivel të Kosovës, përfshirë edhe Komunën e Gjakovës, por sipas Ballatës nevojitet një numër më i madh. 6 asistentë janë për komunën e Gjakovës, po flitet që në të ardhmen do të kem asistent edhe diku edhe 100, po ashtu edhe mësimdhënës mbështetës. Çdo mbështetje për personat me nevoja të veçanta do të kontribuojë për një jetë të pavarur dhe gjithëpërfshirëse. Ditë më parë është mbajtur kampi U12 në sportin e tenisit i organizuar nga Federata e Tenisit të Kosovës. Pjesëmarrës të këtij aktiviteti ishin 8 teniserë të reprezentacionit të Kosovës, prej tyre 3 nga Gjakova. Ditë më parë në Pejë është mbajtur kampi U12 në sportin e tenisit i organizuar nga Federata e Tenisit të Kosovës. Ky kamp është udhëhequr nga kryetrajneri i klubit të tenisit Sporhek Lorik Haxhi Shabani, si dhe trajnerja Viola Peja. Pjesëmarrës të këtij aktiviteti ishin 8 sportistë të reprezentacionit të Kosovës, prej tyre 3 nga Gjakova, Tiara Berisha, Arbresha Gega dhe Ervin Doli. Ndërsa në kategorinë U14 nga Gjakova mori pjesë Andra Byci. Përgjatë 5 ditëve, sportistët përveç ushtrimeve fizike kanë mësuar edhe elementet teknike dhe taktike të tenisit. Unë merrem që dy vjet me tenis, në kampe kam marrë pjesë vetëm një herë dhe shpresoj dhe besoj që në të ardhmen do të marr pjesë në kampet e tjera. Ndërsa në gara ke marrë pjesë? Po, kam marrë pjesë gjatë këtyre dy viteve kam marrë pjesë në nëntë turnire, deri tani vetëm në gjysmëfinale kam shkuar. Ka qenë një ndër eksperiencat e mia më të mëdha në jetë, kemi mësuar shumë gjëra të ndryshme, i kam përmirësuar edhe disa gabime të vogla që i kam pasur në sportin e tenisit dhe jemi miqësuar më shumë me shokë dhe shoqe. Ky kamp më ka nimu shumë, domethënë kom me mësu qysh me lëviz ma shumë, kom me mësu ritualet e lojës, kom me mësu qysh m'u qetësu gjatë lojës. Kryetrajneri Lorik Haxhishabani ka thënë se fëmijët mes trajnimeve mësuan më shumë rreth përgatitjeve fizike dhe ushtrimeve të precizitetit. Ndërsa në fund të muajit maj është mbajtur edhe një turne në Prizren në kategorinë U12. Në këtë garë mori pjesë edhe Tiara Berisha. Kom lujt kundër tri kundërshtarëve, dy të parat i kom mujt dhe në finale kom hup. Kom qef m'u bo teniserja ma e mirë në botë edhe du me i përfaqësu Kosovën nëpër vende tjera. Kampe të tilla do të mbahen gjatë gjithë vitit, ndërsa klubet e tenisit në Gjakovë vazhdojnë të kenë synim masivizimin e këtij sporti tek grupmoshat e reja. Sporti i bardhë është bërë më i preferuari i të vegjëlve, të cilët nuk i lëshojnë raketat nga duart teksa ushtrojnë. Ata shpresojnë që në të ardhmen të përfaqësojnë Gjakovën dhe Kosovën denjësisht. Në vazhdim të ndjekim grafikën e parashikimit të motit për ditët në vijim. Këto ishin informacionet që përgatitëm për këtë edicion të lajmeve, për më shumë vizitoni portalin syrivizvision.tv. Natën e mirë.